Kamšme, tpahíšme, ve až pak baško hore. Brně individ. I cíli dyr prapakoše, kde mi vádr šamon kolektivin tón t mrekulušem. Për kështë t'jala? Për shokun kol. Për shokun kol? Te mi drejten, shokun kol ka qen një ndërmet mirët e kolektivit. Mos më falë në përdan. Ka qen një ndërpunojësit më të mirët kolektivit. Po ka qen një njeri shumë punëtor? Ashtu është. Ose ma mirë të themi ashtu ishte, por hare sa lampës nezur, janë zori pet laknori. Tani fjallin e ka shoku kol. Bene, unë shok, nuk e kam haru dritën nesë. Sa herë do një të them këte, unë nuk e pranoj në asë që mënyrë. Të bëjmë një, të pranoj. Më të mëndë më nëjmë të korektim. Shoku kol. Shoku kol. Atë pas dreke, largët. Ke punu në zyrti, po? Po. Ashtu dhe. Dhe atë pas dreke, largët, them. Unë të kesh këthy në një gotë, se helbete ka qenë edhe të ftohtë, po? Ja. Ashtu dhe. Kjellë për nga natyre nuk e bonë, se jellë i imë, po? Ja. Ashtu, jo më së shetësam, ku arë gjohë më usajrë, a po? Ti, po. Ashtu dhe. Unë për vete protestoj. Kolla nuk pinë kur, kjo edhe ndasma i bënë betet me rëngjata. Shokun kolle e ka harru drita mes. E ka! E ke harru koll. Se ke harru mar koll? Vetëm e vetëm se skuadra jo në zamës, ka harru shijen e fitores. Por mos e bara zonë fushën e vetë. Si pas kësaj logike, del që kolla për gjithë të thënë, duhet harroj dritat e zyrës mes. U me le... Unë dritat duke kam harru mes. Me sigurit dhe t'i këtë harruja pastrusja. KOLL! KOLL LETS! LETS, mare, LETS! Po pse do një me avu pojnë zvet me shperfasuset flotë për dore në administratë, bërë gollet, pse? Mos juve, shoku KOLL, nga mosha, ju kërsenon dhe i qikë sklerosë. Po, pa, nja. Dhe dashje pa dashje, e ke harru më në mërë. Po, kjo më thëmë. Mele, po t'ishte puna ashtu si thoni juve, unë nuk do t'harruja vetëm dritën nesë. Po dhe dritarën e, portën e, kasaportën e, zemrën e, ka shkisha. Edhe kjo ide bje poshtë. Bje poshtë me gjitha do blenë nga dhimi që kam marë. A po zvallë, shoku KOLL, e ka harruar ditën nezër sepse ishe duke lexuar një vllim të dopë poetik me figurat erta? Po, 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 më fali se nuk du t'ju kundështoj, por ky vllim ka marë dhe shmim para t'je në konkursin në... KOLL, pa t'ham! KOLL, more! KOLL! Mërë zvallë, Markull, i ki harru, Markull, për mysin, i ki harru ata drita në zë. Bële një autokritike, për të falim, Markull. Ah, me lejë, ah, me lejë. Unë dritët, as i kam nesë, as i kam pika. Hello, KOLL, KOLL, hello, KOLL, hello, Margjan, hello. Ashtë të dhjetë të mladhe që i bëjnë për ty, Markull? Ma është të dhjetë të mladhe që e ka për cenurari në punës. A në Markull, që pa në hanë kohë, more KOLL! Qa Markull, i dhëvët edhe në banjë autokritik të? Me nëse i kena fmit rrugt madhe me qinë se në qafë aty. Po drejt, shoqja, po drejt. A, i ke harru si kena? Pa, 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 i ke harru. Pa, i ke harru. Pa, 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 me urdhër? Me urdhën, po përse? Qire se ti me shkërima? No, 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 shmërme! Shuk, me shumëba puna me urdhën? Po për anëj! Duke falëndëruar, shokun KOLL për sinceritetin e ti dhe pse i vonuar sinceritetin ti, plëp 10 dit në edhe të me urdhë stërgjaton ati pasishme, ju njoftoj. Se nesër në orën 7, kemi pastrim në mirisë të nërmarit. Në reka. Ju kujtoj, mos ga boni me harru, që ga harru kolla drita të nërmarit së nesër. Ku je, Morti? Për qa, Morti? Ke 5 dit që s'ke dojnë bunë. Ah, kam pas arsy. Kam martu djallin e dajt grus në Gjinokastër. A 5 dit? A o, 5 dit, po Gjinokastër, ma i dit, a duhet të shku. Ta,
I ditë duhet me najt, i ditë ashtë orkestra. Po i ditë ashtë darsma. I ditë mu këse i ditë me dalë pia, për gjithë e burë jashtë, dhe ashtë e gjamë odhe. Shko, shko për me partë. Për qa? Ta shpa për nëmin për gjithësi. Ma se falat fjallë, më rëbërë, përsa atje drita, kolë, snesë. Nuk me rëtë kush ma të problem, ja. Atë dhe tjera, të tjera, mirë kohë. A, kona, po këje mërë gullë, barë shatë kjesim të ame. Faleminerë shumë për i ti. Për shfarë, orë? Po ti mërdejtër, barë që ke harru nësë. Sa në do? O, ty tjeta kollë. Ja, ja, kur gjojnë. Qo që ku atër? A ka mundësime më do një vërdetin që du me vazhdu shkollën e lartë pas shkute nga puna? Kure këne fillu punë? Qysh se kolla ka harru dritat dhe? A, pao. Qenë ka dosje nëmër një, se ndosje në nëmër dy janë gjithë atër që kanë fillu punën pasi kolat këtë harru dritat nëzë. Sa është do? Ma për një vërtet. Dë vërtet? E gjithë si e kojnë posi? Po dë vërtet, ama. Po dë vërtet, po që këti, thuje. Jo, jo, më mirë e lam. Jo, jo, më mirë s'po e lam, me që e nisë që e dhe në fund? S'ka rëndësi. Ka shumë rëndësi, ma thuj se me të hadri. Mirë atje, po ta them. Që kur më dashuron? Iho, që është se kolla harroj dritën në nesë. Sa është është du? Sa është është du? Sa është është du? Nuk dëhej ma, ja, nuk dëhej ma. Ma besoni, edhe emisionin televizor që është koha sot e nesër, duke si ku thot, kola sot e kola nesër. Ha, ku je pension? O pension? Për e mërë pension, ka pak lurini tje. Drejmo, se sa sa shdu? Edhe një simbolik të vogël të asjallë kolektivit të punojës, ku t'i ke dar djerës për vite me rovë, e këzofsh, nisesh? Po pëse i në harzhu? Nise! Ja, ja, se sa shdo... Nise vërë të provosh e jërë, nise! Ja, se sa shdo... Nise vërë, nise! Ah, e këzofsh! Tani fike! Pse? Fike që t'mos harrosh në esbro! A, ja, ja, sante! Mas të një asni nga të fjallë, se kemi të zinë! Hajde, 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 e është në rëksinë. Që, kukull? Urdoni. Hajde. Kësa shpensionit? Kësa shpensionit. Urdoni, urdoni. Në mërëma, kukull. Në mërëma. Hajde, hajde. U vënëllë pak se shkohë me pagu dritat. Pa, dretë, hajde. Hajde. Hajde, të tjetër. Në është në rëksime. Hajde, në rëksime. Urime, shë kukull. Urime, kukull. Unë të uroj pension sa ma të zatë, shë kukull. Sa, për shemo. Deri sa... Pa të dushtë një kukull. Se pensioni shokë është një pension që jipet pensionistit për pension. Ashtë, ashtë. Fjalimet pak ma vonë, ta bim nga i shishe i herë. Drejt, fjalimet ma vonë, atëherë unë propozoj që të nisët. Kush, kush? Pensioni. Kërë, ma një do poni. Ha, një gjokë vëllë dështi muzikë. Ja, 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 sa që është do, fike, kaleje. Nuk ka shkëtë, nuk ka shkëtë, nuk ka shkëtë. Mos në e përmëm dritë. Ja, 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 nale, nale, nale. Ja, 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 drita, jo drita. Pep drita? Jo drita, në shumë. Tjetër, tashti, tashti, dhe dhe. Nuk dërën pije. Drejt, është drejt. Ose me dit me pisi unë. Aku. Qull! Ti ke pas një kole raste. Edhe na nuk kena arë dhe ti.
Si mora dhe dimu. A i ke harru dritën nesë. Mos të kalojmë, tani, ne. Nuk të kemi ardhë për gjimet, mos lëndojmë plakën vitë. Më lejoni, shkot, që ti thë me dhonë shtë të rri fjallë. Shoku kur. Dele, shoku. Shoku kur. Tuk, tuk, tuk. Shoku kur. Shoku kur. Fërnes. E gëzof shpensionin. Fërnes. Edhe u bëfsh. Pa u shkëpudur fare, 100 vatsh. Fare? 100 vjeç. A do në firifim? Hoj! Ollo firifim. Se... Ti po të deli fort në pension. Po të deli buqko. So nena duke që di, se si pa tërë ti mërë ka shmet në pension. Por, koha bënd vetën shohu gull, edhe ne nuk jemi të zot që ti përmëjnë, ti frenojnë këtë lisht ertat natyrës. Shohu gull. Kam një si shtërngisë. Të në zemër, kur më nëjë se ti për në lënë ne shohu gollë. Po në s'kam... Ja, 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 ja. Për në lënë ti ne, për vim ne të ti shohu gollë, e? Eh? Apo ja shokni? Pase? Kësë shohu gollë, unë du që dhe shtoj, ty me mëtë zdi që të mëte për. Ku kam qenë ty na i parë, kur u shohë? Urdojnë, urdojnë. Më folve. Urdojnë, urdojnë. Urdojnë, urdojnë. Urdojnë, urdojnë. Tek zë shohë hullë, pensionis. Ullu, ullu. Shok, ju falemderit shumë për vizitën e kortesisë që më bashkë. Por unë kam një pyti. Ullu, shohë hullë. Kam një pyti e dhe thamë që të më tregoni këtu sante. Fulli, fulli! Me ketë do të më zemësoni të shëmrapa në mledhja analizisa protokolle. Me ketë! Jo, unë e vedosa! Që ke vedosa? Do të dalë për sinë punë! E mora, mos më vëllë. E vëtje, do të dalë e të më gjeni emritim që të përdojnë një sajetju në vitet. Dhe për të rje mëllëj, të fikët dritat, të desin qitë,